Po realisht mungesa e pagës për shkollat fillore, mungesa e pagës për muajin qershor është një vendim i punëtorëve të cilët në mungesë së pagë kanë qenë të obliguar që të hyjnë në grevë dhe pse pjesa dërmuese e punëtorëve janë në pushim, por megjithatë është marrë vendimi që ata të cilët janë në procesin e punës, ata normal që do të shkojnë në vend tyre të punës dhe nuk do të kryejnë asnjë shërbim. Është i njoftuar Komuna e Prishtinës, pronari i kompanisë, drejtoria e arsimit dhe gjithë këta në një marrëveshje që kemi pasur me nënkryetarin e komunës dhe aktorët bashkëpunëtorë të nënkryetarit është garantuar që nuk do kemi të lashe sepse ka pas një shkputje për pagat e punëtorëve për qershor. Ata nuk i kanë qëndruar mrapa vendimit që kemi marrë dhe është kjo. Përndryshe, unë dje kam kontaktuar me persona zyrtar të Komunës së Prishtinës, më kanë premtuar se pagat e punëtorëve do të përcillen tek pronari i kompanisë për sot, eventualisht më së larti deri të hënën, dhe ne normal që do t'i kthejmë rrjedhës punës vetëm në atë moment kur na dalin pagat në llogaritë tonë. Përndryshe, një problem tani do të na del edhe me punëtorët e shkollave të mesme, sepse këta punëtorë që nga një korriku deri me 21 korrik, një farforme nuk po e merr përgjegjësinë askush, sepse s'ka pasur kompani kontraktuese, të bëhet pagesa këtyre dhe po njëjti problem po na sillet dhe po del që do të kemi edhe me punëtorët e shkollave të mesme. Ne sot i kemi dërguar Komunës së Prishtinës një tërheqje vretje edhe për punëtorët e shkollave të mesme dhe nuk e dëshiroj të them këta, por nëse vazhdo kështu, sigurisht se fillimi e mësimit do të jetë shumë i keq, nuk do të punojmë ne fare dhe është kërkesë ka qenë edhe më e hershme, po kërkesë edhe tash imediate që ne nuk mund të punojmë me pagë 500 euro, sepse paga 500 është pagë minimale, e cila merret vetëm në kushte të jashtëzakonshme dhe ne kërkojmë që paga këtyre punëtorëve minimumi duhet të jetë 600 euro. Pa është shumë normale që më së pari në rend parë nuk është zbatuar ligji i punës dhe ligje tjera që kanë bëjnë raport punëdhënës për marrës, por tani janë dy kompani kontraktuale që kanë marrë shërbimet, njëra për shërbimet në shkollat mesme dhe këto fillore. Ne njohim këto kompani dhe shpresojmë që nuk do të kemi të lashe me zbatimin e ligjit, përndryshe në të kaluarën në pjesë bukur të madhe këta punëtorë nuk e kanë gëzuar të drejtën e pushimit vjetor ashtu siç e thot ligji. Janë të prekur dikon rreth 13 shkolla, po flasim për shkollat fillore, të cilat janë dikon rreth 150 punëtorë.